Rjeti i Bazelit i ka dërguar një letër zyrtare Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit këtë të mërkur lidhur me 102 kontenierët me mbetje toksike që kanë dalë nga porti i Durrësit. Syri Televizion disponon këtë letër ku bëhet thirrje autoriteteve shqiptare që të testojnë mbetjet e dyshuara të rrezikshme të cilat po kthehen mbrapsht për në portin e Durrësit. Është kritike për shëndetin e qytetarëve dhe mjedisit të Shqipërisë, si dhe për sundimin e ligjit ndërkombëtar, që kontenierët të testohen për të përcaktuar nëse përmbajnë mbetje të rrezikshme, siç dyshohet në mënyrë që të ndërmerren veprimet e duhura. Jemi të shqetësuar se mos zbatimi një plani të mirë ekzekutuar për marrjen e mostrave të mbetjeve të dyshuara do të çojë në teori konspirative, mungesën e transparencës dhe keq informimin që nuk do të ndihmojë askënd. Ndër të tjera, në letrën e rjetit të Bazelit drejtuar ministres Kumbaro nënvizohet se nëse kontenerët përmbajnë materialet të rrezikshme, atëherë ato nuk mund të ishin dërguar në një vend tjetër pa pëlqimin me shkrim të vendit eksportues Shqipëria, në vendet tranzit të Italisë, Maltës, Marokut, Afrikës së Jugut dhe Singaporit, si dhe vendi eksportues Tajlanda. Kjo sipas tyre ngrej dyshime të arsyetueshme se kemi të bëjmë me një trafik ilegal ndërkombëtar të mbetjeve toksike. Asnjë pëlqim nuk është dhënë nga asnjëra prej këtyre vendeve dhe për këtë arsye, nëse kontenierët tregohet se përmbajnë mbetje të rrezikshme, atëherë dërgesat ishin trafik ilegal, sipas nenit 9 të konventës së Bazelit. Trafiku i palishëm është shkelje penale. Mëtej, nëse kontenierët përmbajnë mbetje të rrezikshme në formë grimcash, kjo ngrej një problem serioz, lidhur me pyetjet se pse u lejuan të ekspozoheshin ndaj erës dhe shiut në port, duke pasur parasysh rreziqet e ndikimeve të rënda mjedisore dhe në shëndetin e njerëzit. Rjeti i Bazelit rekomandon që Shqipëria t'i kërkoj Olafit të marrë përsi paletret në këtë skandal, që të hetoj për këtë çështje apo edhe ekspert neutral të OKB-s si dhe OJSH jashtë vendit, që munden të marrin përsi për rolin e menaxhimit analizës së pavarur të mos të rësëndar.